Flas për ju titullohet botimi më i ri që ka si autor Shpend Topollajin, një vepër që përmbledh kritika letrare dhe portreta. Autori ka zgjedhur që ky libër t'i kushtohet kujtimit të një gruaje dinjitoze, të një burri madhështor, siç e thon vetë ai, Sadia Golli. Dritoroj me gruan e tij të nderuar dhe të ndjerën Sadia, ishin miqtemi shumë të mirë. Ajo ju gjend shumë pranë dhe dha një shembull të jashtëzakonshëm të një gruaje safisnike dhe besnike, e përkushtuar ndaj burrit të vet. Natyra ka ligjet e veta, dritoroj fizikisht u largua nga kjo botë, po Sadia e vuajti shumë. Unë i kam qëndruar shumë pranë Sadies, qoftë me vizitat e shpeshta në shtëpinë e saj, qoftë në bisedat e përditshme telefonike. Dhe u hidhrova shumë kur ajo ndroi jetë, se ndroi jetë e lodhur, pak e dëshpëruar nga humbja e shoqit, dhe iku e mërzitur në kjo botë. Por qëlloj që ditën që unë e mbylla librin, Sadia vdiq. Kështu që rast më të mirë për t'i shprehur asaj mirënjohjen me një kushtim në librin me kritika letrare, unë nuk kisha. Prandaj në nderim të saj e kam vënë atë kushtim. Një rrugëtim i gjatë i mbushur me vlerësime për një shkrimtar që me çdo botim sjell një qasje të re për lexuesin. Të shkruash një libër duhet të lexosh një bibliotekë, na tha autori gjatë kësaj interviste. Por veprat e tij janë një bibliotekë veçantë ku lexuesit mund të gjejnë modele jeta.